I mbështes totalisht studentët dhe i bëj thirrje gjithë intelektualëve që ti mbështesin, përbëjnë gjën më të zgjuar që po ndodh sot në Shqipëri. Mendoj se negociatat janë, domethënë, apo pak me studentët. Negociatat nuk kanë asnjë lloj kuptimi sepse këta studentë unë ngritën dhe po protestojnë, kanë vënë gishtin ku është plaga. Në asnjë mënyrë ata nuk janë të aftë dhe nuk kanë mundësi që ata të reformojnë sistemin në këtë nivel ku ndodhet. Unë mendoj që gjëja më e mirë është që të fokusohemi tek studentët, të plotësojnë kërkesat e tyre dhe pastaj të krijohet një komision emergjence me profesor, me personalitete të kulturës dhe të artit, të cilët intelektual, të cilët të punojnë për reformimin e sistemit edukativ. Ja, e disa po më thot një miku im që më nga smonë gjithkohë gjatë të emisionat thot, do më dhënë asë këshili ministrave nuk ka kaq kualitet intelektuale se anë sot në këtë studio. Por të është dramë më vete. Po, është dramë më vete, do më dhënë. Dersa të thoja edhe një fjalë të fundit, po, duke që ai studenti me kask, ishte aty i njojta nga zëri, ai në vetë vetën e vete dhe si është veshur, përfaqëson inteligjencën në kuptimin se ai e di se çfarë ndodh në atë shtet nga një limit në tjetrin. Edhe ka vënë atë kaskën që edhe ta ruaj kokën se çdo gjë mund të ndodhi. Simbolike bukur. Bravo, Klara, unë kam parë disa herë. Po pse s'kam vënë vlamur? Dhe se kam kuptuar, ja, bëre flamur. Duhet ta kuptosh. Se kam kuptuar.